Zoti Rama, qeveria juaj ka dhënë me qira simbolike 1 euro 57.000 metra katror në portin e Vlorës për të ndërtuar një kompleks rezidencial. Çfarë përfiton shteti dhe publiku nga kjo vendimmarrje? Në Vlorë ne do të ndërtojmë një nga 4 portet turistike të Shqipërisë. Dhe ndërtimi I një prej 4 porteve turistike të Shqipërisë është një përfitim I jashtëzakonshëm për vendin, për ekonominë, për publikun. Dhe nuk ka asnjë arsye në botë për të vënë në pikpyetje të tilla investime që kanë një rëndësi strategjike për zhvillimin e vendit tonë. Nga ana tjetër, me që më jepni mundësinë që të flas për këtë, duhet ju them një gjë. Kur vendosen pikpyetje lidhur me mënyrën se si stimulohen investimet strategjike në turizëm, është mirë që të kjetë parasysh se çfarë bëjnë vendet e tjera. Për shembull, investitorë shumë të rëndësishëm që na afrohen kërkojnë mbështetje financiare nga qeveria për të investuar në turizëm, për shembull. Natyrisht që ne nuk japim mbështetje financiare direkte. Por fakti që e kërkojnë duhet ju bëjt kuptoni që kjo ndodh në shumë vende tjera. Nuk është, domethënë, një sakrileg. Sepse llogaria është shumë e thjeshtë. Çfarë jep dhe çfarë merr mbrapsht. Dhe ajo që merr mbrapsht në turizëm nuk është thjesht e drejt për drejta nga një investim aty si para direkte në buxhet, por është ajo që më mbrapsh nga çfarë investim aty sjell, që më mbrapsh në të ardhura. Nëse do të shikoni si është ngritur turizmi në Turqi, do habiteni se çfarë incentivash dhe çfarë mbështetje direkte financiare para nga buxheti ka dhënë shteti për ata që ndërtonin hotele në fazën e parë. Tani nuk e bëjnë më, se s'kanë më nevojë ta bëjnë, se tani është ndryshe në fazën. Nëse shikoni se si është zhvilluar turizmi në Malin e Zi, do të shikoni që janë përdorur instrumenta që nëse këtu ngrihet pyetja edhe për këtë rast, për ato instrumenta do duhet të bëj një do të vijë një flak këtu siç u vënë në parlament. Pra nuk ka këtu asgjë për të habitur dhe as për të ngritur shqetësime nëse bëhet llogaria se çfarë sjellin ekonomisë së një vendi turistik, për shembull jahtet. Në një nga studimet e bëra 400 jahte sjellin një vlerë në ekonomi për vendin të barabartë me 40.000 turistë që janë kategori e turizmit masiv. 400. Sepse sjellin shumë nevojë për konsum, në një zinxhir të tërë. Kështu që ne kemi pasur prej shumë vitesh këtë boshllëk që duam ta mbushim. Jemi vetëm vend I mesdheut ende sot që flasim që jemi jashtë hartës. Dhe po futemi në hartë pikërisht me këtë infrastrukturë, sepse s'kemi pasur këtë infrastrukturë. Dhe I vetmi vend ku ankorojnë jahtet në Shqipëri, ato jahtet serioze flas, është kur ndalojnë në Sarandë për të furnizuar me naftë e ikin.
dhe ndonjë tek tukqen e Londurës në portin e Mallrave. Është një zinxhir i tërë ekonomik që neve na mungon. Dhe për ta stimuluar të zinxhir ekonomik, sigurisht që përdoren këto instrumente. Kështu që në rastin konkret, kjo është shumë e thjeshtë dhe mos haroni dhe një gjë që portet turistike në vetvete janë investime të mëdha dhe nuk janë investime që sjellin një fitim të arsyeshëm nëse nuk kanë kompleksin e mikpritjes aty ose rezidencial. Dhe këtu ka dy rrugë, o do të ndërtoj shteti ose do t'ja kërkosh kompanive si përmarjes private. Dhe djenin time ton këtë e tër i tër mesdheu, e tër bota, po flasë për mesdheun se bota shumë e madhe, në basë ka dhe një rast që i ndërton shteti vetë. E bën kështu siç e bëjmë ne. Sërish se e kemi shpikur. Po ju them që në shumë investime të mëdha në turizëm në vende të tjera, shteti jep financim. Jo vetëm që nuk kërkon gjë tjetër, jo vetëm që i jep terrenin, e jep i heq taksat, e jep këtë, po i jep financim direkt. Siç ndodh me aeroportet, e reja kur shteti futet aty me një garanci, si që ndodh me rrugët me pagesë, ku shteti futet me garancinë e trafikut, pra nëse nuk garantohet një trafik i caktuar, shteti paguan nga buxheti për investitorët, edhe në ekonominë e turizmit, në ndërtimin e hoteleve, në ndërtimin e resorteve, në vende të tjera, përdoret dhe mbështetja direkte me para nga buxheti, që të kuptojmë që instrumentat stimulus nuk janë një se ndyshe për çfarë do vinë të investojnë. Dhe investimi tek marina është shumë kërkon shumë kohë për të shlyer dhe patjetër duhet kombinohet me pjesën tjetër, me shërbimet. Amërëzëm edhe nga syri televizion. Tani që po ju dëgjoja, pas pyetjes së kolegës më